Parlamenti nisi me debate mes kryetares së Kuvendit Elisa Spiropali dhe kreu të grupit parlamentar të PD-s, Gazmend Bardhi, që kërkoi ndërprerjen e seancës me pretendimin se kishte mungesë kuorumi. Zoja kryetare, nuk e di kush ta lexon rregulloren, shpresoj mos ta lexoj ai që kam unë në mendje, por sipas rregullores së Kuvendit dhe të çdo organi kolegjal, nuk mund të fillosh mbledhjen e Kuvendit pa pasur minimumi 70 deputet në sallë. Unë nuk detyroj askënd, as grupin tuaj parlamentar, as grupin e shumicës, po vetëm mund të lexoj nenin e rregullores, neni 44, tani më vjen keq që detyrohem të lexoj nenin, po ç'të bëj. Fillimi i seancës plenare, kryetari i Kuvendit ose zëvendës kryetari i autorizuar prej tij, sipas nenit 9 të kësaj rregullore, hap dhe mbyll seancën plenare të Kuvendit. Seanca plenare fillon me miratimin e procesverbalit të seancës më parshme, ku nuk ka vërejtje për tekstin, ai quhet i miratuar dhe nëse kërkohet ai votohet me ngritjen e dorës. Pasi Spiropali vendosi të vazhdojë seancën, debatet u përqendruan te procesi zgjedhor i 11 majit dhe pretendimet e opozitës për blerje votash. Themelet e pushtetit tuaj sot qëndrojnë mbi votën e blerë, mbi votën e shantazhuar, mbi votën e tjetërsuar. 11 maj ishte një farsë. Themeli i pushtetit tuaj qëndron mbi farsë. Ju, opozitës, i vendosët përballë gjithë shtetin, së bashku me bandat me krimin organizuar, së bashku me trafikantët. E kuptoj shumë mirë gjithçka që jeni duke bërë, edhe përpjekjen tuaj alucinante në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku çdo ditë po turpëroheni para publikut se si po bien një nga një të gjithë pretendimet tuaja. Bët gjitha të zhurmë për kryeplakun e Pekishtit dhe pastaj kur aty doli që s'kishte asgjë, pastaj jeni turrur pas 130.000 të ashtu quajtura vota. Sipas Ballës, Partia Demokratike po i shmanget betejës së brendshme dhe refuzon të mbajë përgjegjësi në nivel lideri për humbje në zgjedhje.